Dhe tema e ditës së sotme, miq të dashur, është vitin që po lëm pas, çfarë na mori dhe çfarë na la. Shikojmë valën, a? Po, ky vit nuk ishte vetëm data dhe lajme, ishte lodhje që nuk u tha. Net pa gjumë, pritje që zgjatën më shumë se durrimi. Shumica e njerëzve kemi humbur njerëz, na kanë marrë njerëz, na mori sigurinë, na e ka marrë edhe qetësinë shpirtërore, por me siguri që na la diçka të fortë, na e ka lënë vetdijen që të themi se ende jemi gjallë dhe jemi këtu. Por jo më të ndryshuar, por sigurisht që jemi të vërtetë. Sot nuk do mundohemi që të numërojmë arritjet tona se çfarë kemi bërë, por do të mundohemi që të diskutojmë për plagët që u mbyllën nga dalë gjatë këtij viti. Dhe ne sot pyesim, miq të dashur, çfarë na mori ky vit dhe çfarë na la për të vazhduar. Shumë gjëra të bukura. Por viti që lan pas, çfarë na mori e çfarë na la kur jemi tek tema e ditës, na ka marrë nervat, mo dritron. Na mori durimin, na mori edhe disa kile, unë i dham disa kile, unë i lash në 2025-ën. Por na dha, në fakt na la edhe me disa iluzione minusëm, është mirë ndonjëherë. Por na la histori për të treguar, meme për t'i shpërndar, mirë po mbi të gjitha shpresën se më keq se kaq, vështirë e zorë. Sigurisht. Edhe unë e them këta, më keq se kështu nuk më keq se kaq nuk ka. Ku të shkoj. Sot, duke filluar nga 30 dhjetori, ku e ndjejmë më së shumti euforinë e vitit dhe ndrimit të motmoteve, nuk qajmë, sonte qeshim me gjithçka që ka ndodhur. Sepse vetëm kështu ne mund të mbjetojmë. Andaj t'i marrim të gjitha të këqija, të mirat. Të mirë qëna t'i quajmë. Po, të mirë të këqija, të mirë qëna, edhe të pyesim se çfarë na mori dhe çfarë na la ky vit. Dhe me një buzëqeshje vesh më vesh të hymë në vitin 2026 me energji më të mirë dhe në versionin më të mirë të mundshëm. E kemi Valen e cila po ngrin e tëra. Vale! Mirëmëngjesi! Valja sportive më duket sot, a? Shishi. Po të isha ti do të kësha kërcyer me ty. Valja, mirëmëngjesi. A kërcyer mirë po. Mirëmëngjesi Drita, mirëmëngjesi Valbona, mirëmëngjesi për të gjithë shikuesit tanë dhe mirëmëngjesi për të gjithë. Të gjithë. E ndacakët qenë që në shohin. Kemi qenë ndacak që i ke aty rreth rrotull. S'qenë ke vetëm, Vala. Bëj kujdes të lutem, Vala. Jo, nuk janë vetëm ti nuk e di se sa janë të mëdhenj, si uq. Bëj kujdes, Vala, se nuk ke mish për të gjithë. Mos i provoko, të lutem. Jo, si provokoj, po mirja një herë. Vale, temperaturat janë minus dhe ti po ndodhesh në qendër. Temperaturat, mund të themi që sot është -4, -5 kur u zgjova në mëngjes herët, po vazhdojnë ai ftohti, vazhdojnë që të jetë këtu në shkup. -10. Po ashtu e ndjen ti, Vale, se s'ka problem. Orët e vona të mëngjesit në fakt kanë qenë. Të hershme. Të hershme të mëngjesit. Valdeta, më thuaj. Dritra, a di çfarë është surpriza? Hajde më thuaj. Që e përmendëm në lindje tjera. E kemi Ariun. Ariun. Arushi Pellushin, erdhi do të thuash. Arushi erdhi me atë syrin e kaltër që Ariu apo babadimit tash do të arrin? 2 javë. Jo, një Arush Pellush. Ariu, kemi një Ari i madh. Ari i madh i cili do të na gllavëron pas fund vitit. Po, edhe atë bisedën që e pata me atë syrin e kaltërt që duhet t'i vendosim këtu para disa, që t'ju kaloj ajo mësyshi që e kanë marrë. Për syrin e keq, po. Syri keq. Ja, Ariu! Ja, Ariu, Teddy Bear! Sa i Bear! bukur që është! Do shkem ta vizitojmë, do bëjmë edhe foto atje. Valdeta, më thuaj, me që je edhe shumë ftohët, me që bën ftohët, që të mos të mundojmë shumë. A nuk ka lidhje? Më thuaj, çfarë pritet të ndodhi sot edhe çfarë pritet konkretisht për ditën e nesërme këtu në kryeqytet. Si do festohet, ku do festohet, a kemi informacione nga sheshi Skënderbej se mu... Kemi disa informacione, kemi nga organizata jo qeveritare Gonxhet, drejtuar nga këngëtarja veriore shqiptare Miranda Ashani,
do të ketë në fillim prej ora 18 më duket një panel diskutimi me femrat që kanë arritur gjatë vitit 2025. Ashtu? Ndërsa më pas do të kenë një happening në bashkëpunim me komunën e Çajirit, do me thënë organizata jo qeveritare Gonxhe, do të ketë një koncert, nuk e di në ora 19, më duket 19:30 në sheshin Skenderbeu. Wow. E qartë. Edhe do të ketë disa këngëtar të njohur, po ashtu edhe për më të rinjtë do ketë edhe muzikë me DJ. Që do thot deri në orët e vona do të festohet në sheshin Skënderbe. Do festohet. Më pëlqen se pas ka muzikë për të gjitha është shijet. rregulluar. Po, për të gjitha shijet, ka edhe për të rinjt. Kam këto informacione. Po, Shumë bukur Vale. Vale, a ka dhe informacion që në sheshin e Shkupit, në sheshin kryesor, aty ku gjendesh ti, a do të ketë dhe një koncert për nesër mbrëm? Po. Do t'jetë Tamara Todevsko dhe Karolina Goçeva. Do t'ketë, gana ime e djalta është e përgatitur si një sallë lëvizëse si thuhet, skena shumë e madhe dhe shifet e shumë e modernizuar, nuk e di, ka shumë mikrofona, ka shumë ngjyra, ato reflektorët të cilët janë bashu habita kur i pash, do me thënë do të ketë një happening shumë të madh natën e vitit të ri këtu në plashtatin e qytetit të Shkupit. Do më thënë në sheshin e Shkupit do të thuash, do të ketë një mbrëmje madhështore. Në sheshin, Po, në më thuaj, sheshin. Valdeta, me që thua ti kështu, atëhere, a është, do të thuash që edhe sheshi Skënderbe është i përgatitur për zërimin që e ka edhe sheshi i Shkupit aty, me që janë dy sheshe shumë afër, mos bëhet edhe një mix tollovi edhe me muzikën? Nuk besoj. Sepse janë afër shumë. Sipas informacioneve, jo, këtu është 31-shin, ndërsa të sheshi Skënderbeu me 30-in. Po 31-shin nuk kam informacion, po për sonte është. A, do më thënë ti për sonte e thua, Sonte mirë. është. Kështu që ja që i pas kemi ndarë sheshet kush do feston sot dhe kush do feston nesër mbrëma. Ne po qëndrojmë në Alsat dhe do ta shohim nga lart, a? Edhe gjithë kjo është bërë me short Valbona. Po thua, Ashtu i kanë ndarë me short, i kanë ndarë. fair, ë? Me short. Fair enough. Fair enough. Ta quajmë. Vale, më thuaj sepse kam That is lexuar fair një enough. informacion, Vale, më falni, kam lexuar një informacion që ka një numër të madh të turistëve. Qoftë edhe nga Turqia, qoftë edhe nga vende të ndryshme. Po e ndjejmë pak lëvizjet, edhe pse është me të vërtet herët dhe temperaturat janë minus, mirë po e ndjejmë atë lëvizjen dhe... Është herët... Po, unë bëra edhe një rubrik që do t'a plasoni me siguri pak më gjatë emisionit të mëngjesit, edhe hasa në shumë turista. Dhe që ishte më e çuditshmja që ishte disa edhe nga vendet skandinave. E qartë. Kanë ardhur këtu Vale se këtu është më ngrohtë se atje. Mirë, shumë mirë. Që të mos humbim kohë shumë. Çudi e madhe. Valdeta, tema e ditës sotme është viti që lëm pas. Çfarë na mori dhe çfarë na la? Më thuaj shkurt. Çfarë më mori? Çfarë na mori edhe çfarë na la, si shoqëri ose si individ? Ma mori pak durimin dhe besimin që kam pasur të disa njerëz të afër që ju kam besuar tepër. Ndërsa çfarë më dha? Më dha disa miq dhe kolegë të mirë. E di që për mua po flet. Që tani i kam para, që i kam para, do me thënë, Dritro Valbona, redaksin, ditore, tërë televizionin Alsat, mirë po enkas dhe veçvas. Jam shumë e lumtur që mi dha miqtë e mi nga teknika, regjien, dhe dy montazherët e mrekullueshëm Fitimin, Atilajn
dhe të tjerët. I përshëndesim Bravo, fort, Ala. më të Pata mirët nuk janë. mund. Fantastike, Bravo. Që do të thotë po. e tregoj koalicionin me kë e ka bërë, e kupton? Jo, shiko, me të dy po i mbanë, me të dy Koalicionin, që... shumë i dua. Edhe ne Me i të duam, dy, Nuk sigurisht. e dyshojmë, Vale, nuk e dyshojmë, edhe me Po të vërtet... pata nuk mundet. Edhe ne jemi me faqe e të kemi rretheu, ty a? dhe Mirë. ekipin e mrekullueshëm. Mos haroj, harova diçka, ata të cilët na flasojnë, ata të cilët na promovojnë, vep redaksia, Saranda dhe Pedriu, nga zemra i I përshëndes. përshëndesim edhe ne, Vale, i Shumë mirë. përshëndesim. Valdeta, Shpresoj që kështu të mbani energjia uroj edhe që- për vitin 2026 Sigurisht. dhe faleminderit shumë që në këtë ftohtë Do të je jemi së bashku me pozitiv. ne. Do të jemi pozitiv. Valdeta, faleminderit Ata shumë. Broa, Miriam. Faleminderit shumë dhe dëgjoj. Kujdes ndaj qendet në atë sak. Të lutem. Ja, ato si publik le të qenë Familiarizuan, si duket ato tashmë. kanë frikë nga unë. Jo, Vala, se të shikojnë si një byftek që hecën. Ki kujdes. Valdeta, Vale, të faleminderit shumë. përshëndesim fort, Do faleminderit të shumë. shërojmë ditë të këndshme Faleminderit. edhe shpresoj që do të takohemi edhe një herë nesër për informacione të fund vitit, më të fundit.